Nuk jam do të vetë kur gjon Halil Thoçi. Pa pas komisionet i morë. Po më shëllë bre? Po, unë mendoj që deputeti nuk do të me pas qasje, bashkërkon nëse se ka që të vikotin e sigurisë. Njëjtë sukur se punënësit të institucionet. Po, mos ta auditash një në këtë rast rezervën shtetërore, cila është top temë që njo një vjetë goti. Qoftë një seanca, qoftë një komisione, e kështu me radhë, nuk jem të vetë kur gjon Halil Thoçi, jem të folone. Të lutem, kur të falë shtetë, në gaj. Po ju... E pa në të lutem, kur të falë shtetë, kam bëndgur në ndër hyvë shëqe. Dhe pa të lutem. Pra, është më të vërtet e ndishme. Ka posë komisionet i morë. Po më shëllë bre, nga mund jem të folë, tani falë të mësanej. Po, në të mësë më ndërhyn. Apo i ndërhyn e se nëne? Po djegë, di është e senzitive, po kjo e ka obligim, për shkak se është doshtë rezerva shtetërore, që jem të u folë që so ku, është doshtë me u auditu. Tash, anë është e klasifikun e sekret, kunde leqëm. Për shkak se nuk ka pas të drejt dhe nuk ka të drejt, në bas të regulore së qeveris, për armë, pajisje, siguris dhe shërbimet siguris, nuk ka të drejt kërkosh përveç drejtarëve ekzekutiv, në këtë rast, ose komandantit forcës, ose detojit përgjithshëm, ose kryeshefit të APIs.